Kryeministri i Kosovës Albin Kurti në një opinion të botuar në prestigjozën amerikane The New York Times ka shtjelluar rëndësinë e NATO-s në Kosovë që nga fushata ajrore deri në ditët e sotme. Në opinionin e titulluar Mos dyshoni në NATO, ajo i shpëtoi njerëzit e mi kur të shtjellon fuqinë që Alianca Veriatlantike ka në Kosovë në kontekstin se pas zgjedhjeve presidenciale në SBA, shumë shtete evropiane janë të shqetësuar se angazhimi amerikan dhe Aleancës do të zbehet. Në vitin 99, një fushatë e pamëshirshme serbe u dhehequr nga lideri serb dhe presidenti jugoslav Slobodan Milošević solli masakra, përdhunime dhe dëbime në rreth gjysmës së popullsisë, shumicë shqiptare të Kosovës. Ishte një fatkeqësi humanitare, bombardimet e vazhdueshme ajrore të NATO-s ndaj forcave dhe pozicioneve serbe i dhan fund tmerrit. Aleanca dërgoi gati 50.000 trupa menjëherë më pas, shkruan Kurti, duke dhënë një kontekst historik. NATO, shkruan Kurti, ndihmoi në çlirimin e Kosovës dhe ruajti paqen, ndërsa kosovarët ndërtuan demokracinë për të nxitur këtë paqe nga brenda.